10 shkencëtarët më të njohur në Itali deklarojnë poshtjen e koronavirusit. 10 shkencëtarët më të mirë të fushës në Itali kanë nënshkruar një dokument që vërtetojnë se koronavirusi është drejt mposhtjes totale. Ata deklarojnë me bindje të plotë se fuqia e COVID-19 është drejtfikjes dhe po dobësohet nga dita në ditë. Titulli i dokumentit është SARS-CoV-2 në Itali, sot është COVID-19. Nënshkrimi i 10 shkencëtarëve u bë i njohur në muajt në të cilët italianët u përpoqën të kuptojnë më mirë se çfarë ishte koronavirus. Përmbajtja nga ana tjetër është një nga temat më të diskutuara javët e fundit. A është vërtet SARS-CoV-2 duke humbur forcën? Sipas këtyre shkencëtarëve, përgjigja është po. Në mesin e nënshkrimeve ka ato të Alberto Zangrillo, Sir Raffaele dhe Matteo Bassetti, i Spitalit të Gjenovas. Sipas këtij dokumenti nuk ka asnjë dyshim për kolapsin e pacientëve COVID-19 me simptoma dhe shtrime në spital. Në vend të kësaj, numri rasteve me infeksion të dobët do të rritet. Përfitimi i shtrimit në spital për simptoma që i atribuojnë infeksionit viral tani është një fenomen i rrallë dhe i lidhur me pacientët asimptomatik ose sepauqi simptomatik. Jo vetëm, komuniteti shkencor është akoma në dyshim nëse pacientët me simptoma të tilla të buta janë në gjendje të transmetojnë infeksionin. Provat virologjike në paralelizëm total kanë treguar një rritje të qëndrueshme në rastet me ngarkesë të ulët ose shumë të ulët virale. Për momentin komuniteti shkencor ndërkombëtar po pyetet për aftësinë e vërtetë të këtyre subjekteve dhe a janë të aftë për të transmetuar infeksionin.